الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد الله لا تور ثوتنا قرآن واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن ثلاثة أشهر واللائي لم يحضن Gratë që i kanë humbur shpresat në ciklin menstrual, nëse ju keni dyshim mbi gjykimin e periudhës së qëndrimit të tyre në pritje, pra ato do të qëndrojnë në pritje 3 muaj. Po kaq do të qëndrojnë dhe ato të cilat nuk u ka ardhur cikli menstrual. U përmend në një mësim tjetër se periudha e pritjes pas ndarjes është 3 cikle menstruale. Kështu ka përmendur Allahu i lartësuar në surën El-Baqara. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Gjatë periudhës së pritjes, burri ka të drejtë të ribashkohet me gruan, pa qenë nevojshme të përtëri aktin e martesës, pasi konsiderohet bashkëshorta e tij. Dhe gruaja nuk ka drejtë që të mos kthehet, sepse konsiderohet bashkëshorte dhe qëndron në shtëpinë e bashkëshortisë. Gjatë, por në qofë se gruaja nuk ka cikël menstrual, qofë sepse nuk i ka ardhur, ose qofë sepse e kaluar në menopauzë, të më dhënë, ka humbur shpresën e moshuar, e shpreh cikël menstrual. Në këtë rast të qëndrojnë 3 muaj në pritje. Këto rregulla që ka caktuar Allahu subhanahu wa ta'ala, këto rregulla duhet të respektohen. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Ndërsa gratë shtatzëna periudhën e pritjes e kanë deri në lirimin nga shtatzania, derisa të lindin, por ndoshta mund të rrohet femra nga shtatzania edhe nga ndështimi. Pra deri sa të lind. Ka që shperiudhe e pritjes për një grua shtatzan. Po me jetë të kilahe, je gjallahu min emrihi jusra. Kush i friksohet Allahut me respektimin e ligjeve dhe ndër ligjet, janë ligjet që kanë vënë me talakun, periudhën e pritjes, dhe pasojat e talakut. Por dhe ligjet e fesë në përgjithësi, zbatimin e urdhrave të Allahut, largimin nga haramet, kush i bindet Allahut, në respektimin e ligjeve të fesë, zbatimin e detyrave të fesë, dhe largimin nga gjinohet, je gjallahu min emrihi jusra, Allahu i lartësuar do t'ja bëjt të lehta punët. Ka me ja lehtësuar Allahu subhanahu wa ta'ala punët, që takuaja sjell lehtësi. Besimtarët duhet të respektojnë ligjet e fesë për martesën, por edhe në përndarjen, në rast ndarje, edhe për pasojat e ndarjes dhe rrjedhimet e saj, duhet të kryejnë detyrat, duhet të ruhen nga gjunahet, se kështu Allahu subhanahu wa ta'ala u lehtëson punët. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi, dhalika amrullahi anzalahu ilaykum. Ky është urdhri Allahut. Urdhri Allahut mbi talakun, mbi idden, kohën e pritjes, pas talakut,
Pra ky është urdhri i Allahut mbi këto gjëra, të cilën e ka zbritur tek ju. Prandaj respektojeni ato, se urdhrin Allahu i lartësuar e ka zbritur për të respektuar, për të zbatuar. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Kush i friksohet Allahut, kush ka takwa, Allahu subhanahu wa ta'ala ja fshin gjunahet dhe ja shton shpërblimin, jep shpërblim të madh e çon xhenet. Atëherë respektimi i ligjeve të fesë, takuaja, bëhen shkak për fshirën e gjunaheve, për shpërblim të madh tek Allahu dhe për të hyrë në xhenet. Po të mendojmë mbi ajetet që ka sjellë Allahu i lartësuar, shohim se Allahu i lartësuar na bën këshill që të kemi takua. Dhe përmendet edhe frytet e takuas. Dhe në fakt në vende të ndryshme në Kur'an, Allahu subhanahu wa taala kur përmend ligjet e tij, kur përmend rregullat, mësimet e fesë, dhe më thënë i lidh me gjëra tila, ose për përmendjen e Allahut, për t'i bërë ibadet Allahut, për t'i nështruar Allahut, për t'i ruajtur zemrën e dënimit e Allahut, përmendet edhe frytet e këtyre gjërave, se qëllimi i rregullave të fesë është që njeriu të bëhet rob i Zotit, bëhet adhurues i Allahut, i ruhet dënimit e Allahut. Prandaj Allahu i lartësuar përmend edhe shpërblimin që kanë ata njerëz që respektojnë rregullat e fesë, rregullat e Islamit. Allahu subhanahu wa taala i nxit njerëzit që të respektojnë rregullat, të vëjnë ibadetin, duke përmendur frytet e mira që arrin me takuan, me zbatimin e rregullave të fesë, siç është për shembull rrugdalja, Allahu i shpëton nga vështirësitë, lehtësimi i punëve që përmendëm pak më pas. Fshirja e gjunaheve, shpërbimi i madh tek Allahu, arritja e xhenetit dhe të tjera mirësi që vijnë nga zbatimi i ligjeve të fesë, madje të gjitha të mirat e dunjas. Të mirat e ahiretit vijnë nga zbatimi i ligjeve të Allahut subhanahu wa taala. Elus Allahu subhanahu wa taala që të na bëjë të dobishme këto që u than, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu ju shpëlbej me të mirat.